Jemi kryer në studio në këtë pjesë të dytë do të kemi një të ftuar mjaft interesant. Ai vjen nga Elbasani, është prej 44 vitesh profesor i muzikës, por ajo që e dallon është stili i tij të veshurit, sepse është shumë i veçantë. Ka zakon që të kombinoj të gjithë veshin e ti, të gjitha detajet e veshës e ti, me të njëjtën ngjyrë. Pra vishet ka koka të këmët me të njëjtën ngjyrë. Dhe jo vetëm kaq, por edhe bicikletën, të cilën e ka si automjetin e vetë të preferuar, me të cilën lëviz në për qytet, e kombinon me të njëjtën ngjyrë me veshjet e ti. Ka bicikletë të kuqe, ka bicikletë blu, e sigurisht e kuptoni që kur vishet me kur ka bicikletën e kuqe, vishet nga koka të këmbët me të kuqe. Kur bicikletën e ka blu, vishet nga koka të këmbët me blu. Ua, thonë zonjat e publikut. Dhe, për t'ju shuar juve kuriozitetin më shumë, ne kemi vendosur ta ftojmë sot në studio dhe të mësojmë më tepër rreth jetës së tij, rreth këtij personi kaq personazhi kaq interesant, kaq të veçantë, edhe sigurisht për të mësuar për pasionet e tij, patjetër për të dukurin bukur, estetikisht mirë, por edhe për muzikën që është patjetër edhe dashuria e tij më e madhe. Presim të na vijë në studio Taulant Monçi. Duhet përpitje! Për ju. Mirë se erdhët, Taulant. Përshëndetje, përshëndetje. Për ai si e veçantë që ju kam këtu. Faleminderit. Nga ta fillojmë më përpara. Nga ta fillojmë më përpara për të komentuar. Bicikleta juaj e kuqe, siç edhe e tham në fillim, dhe normal që jeni veshur nga koka te këmbët me të kuqe. Këmisha vetëm është e zezë e kombinuar me fileton e xhaketës apo jo? Kuqezi. Kuqezi si flamuri. E kuqe dashuri. Aha. E kuqe gjak. E kuqe flamuri. Flamuri, pra kuqe zi flamuri. Po si zeza për të thy, nuset në të bën, nuse sa të donë, po nuk ban vetën, nuk thua nuse. Për spektatorin, falim derit. Ishte bukur. Nuk mund të mungon të kravata juaj, me një piano, me tastierën e piano, sepse juve jeni profesori muzikës, apo jo? Po, fizarmonicist. Fizarmonici, prej 24 vitesh jepni lëndën e muzikës. Duket që është shpirt artisti. Gjithë jetën e keni jetuar në këtë formë. E din vetëm brezat që kam mësuar. Çdo gjë kur vim ne për ekrane mundohemi të flasim fjalë bukura. Ne duam fjalë zemre sot këtu. Kurse bukur është vetëm ato që më na dëgjojnë, që quhen nxënës edhe komuniteti prindët. Të gjithë tjerat në botë janë gënjeshtra. Faleminderit. Profesor Taulanti, ne do ulemi bashkë, bicikletën do ta lëm këtu, do ta lëm këtu, nuk mërziten. Ke dy bicikleta me sa di unë, të lutem, të lutem. Faleminderit. Nga koka të këmbët me të kuqe dhe këpucët e kuqe, çorapet e kuqe. Dashuri, dashuri, kudo dashuri. Sa bukur, sa bukur. Po edhe zeza e juaj kortezi, brillante. Është elegante e zeza, klasike. Keni dy bicikleta, kjo është e kuqja, ndërkohë keni dhe bicikletën blu. Kur visheni me, kur mbani bicikletën blu që dilni me të, visheni me blu nga koka te këmbët apo jo? Ne për një plan më të bukur edhe mund ta lëvizim pak bicikletën, ta vendosim pak më përballë, ë? Zotë Taulant, do ta bëni më? Patjetër. Atëherë. Në mënyrë që gjatë kohës ne flasim ja kështu, kështu për së gjëri, atëherë, këtu, ja këtu, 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 këtu mjafton këtu. Perfekt. Është shumë bukur. Në mënyrë që ta kemi një plan të bukur gjatë kohës që ne flasim. Super. Shumë mirë. Shumë faleminderit. Atër, zoti Taulant, kshu jeni veshur gjithë jetën? Unë kam pas shansin. Kombinuar nga kokat e këmbët me të njëjtën. Kam pas shansin e mirë. Kam pas nanën rrobaqepse. Vdiq 99 6 muaj. Kur qepshi rrobaqepset në ato vite të proshin copa që ne i thojmë lecka. Me ato lecka në naime më bandë të mu, që dile ma mirë se sekretari park, kryetari komitetit, kryetari, që a ishin gjithë kryetarnat. Po marë një shembol. Këmisha ka kapakët. Pa. Kapakët edhe jaka ishte një gjërë. Mangët ishin një gjërë me copa që të proshin. Për parë se e këmishës ishte një gjërë, kur rizë ishte një gjërë. Po kur e shifte dikush që s'kishe në ato vite, on dile ma mirë se pedagogët në ato vite.
Ato që më dëgjojnë... Keni qënë super i veçantë në ato vite. Ato që më dëgjojnë, Elbasanllit Puro, e din se kush jam unë. Atër visheshin të gjithë njësoj, një stil, një format, edhe kush bënde një gjë ndryshe, binte me njerë shumë në sy, apo jo? Binte në sy dhe kishe edhe problem. Po pse nuk u bëtë, se stilisa atër s'ka pasur, pse nuk u bëtë roba qepo si mamaja juaj, se me logik të shkormonet që të dorëta mund të kishe qenë një zirë, edhe kjo. Po sa mirë që keni pasur dhe vesh për muzik. Ka qëlluar dhe kjo. Në ato vite që ty e shkollët muzikës ishte, si që themi sot, konkurs. Konkursi ishte vetëm në kopësh. Për nuk mërshin se e goca filani, quni filani. Vishin muzik me radje, shif kalamajt kush tunësh, kush si pas muzikës, kjo ka vesh dilkne. Një në ato ishe dhonë. Kërcenit bukur në atë kodove. Kërceshim, a një filloj jeta bandet vetën, me muzikën rrita 4 vajza, jam 6 herë gjysh, edhe kam shpresën që besat edhe niprit, gjyshi t'i baj muzikën në dasmë dhe tyre. E bukur shumë kjo, edhe uroj që qëko gjithka mirë, me jetë të gjatë, edhe me fatë pa diskutim mbesave, vajzave, juve vetë, nuk diskutohet, por leti rikëthemi veshjeve, stili tuaj, i cili është, në momenti që të qikon, habitesh. Êshtë surprizues, unë duat të pyes vetëm një gjë, në garderobën tuaj, sa kostume keni dhe janë të gjitha kështu me ngjyra të ndryshme? Të thoja diçka, nuk do të përsëris tu, po asa nuk do të them, ato që unë kam vu basta dhe fitoj basta. Deri tani janë 1200 kollare. 1200 kollare në garderobën tuaj. Ndoshta për publikun, mbi 300 këmisha, të gjithë kolorëve që si ka bota, padashje ka hyrë dhe një ke unë. Padashje. Kostume 57. 57 kostume. Oke, ne do të ndërpresim rrëfimin këtu, sepse gjithë shka tjetër do të asjellim në përmjet inserti tonë. Kemi vajtur me kamerën tonë, pikërisht në Elbasan, kemi gjëruar në shtëpin tuaj, në garderobën tuaj, kemi vëzhguar deri aty për të zbuluar këtë parajs kostumesh dhe ngjyrash të cilat ju kanë shoqëruar gjithë jetën edhe ju kanë përfaqësuar, apo jo, tashmë është pjesë e identitetit tuaj. Por jo vetëm, e kemi ndjekur edhe të ftuarin tonë edhe rrugës për në punë, për në shkollën e ti, ku jep edhe lëndën e muzikës. Shkolla ju është pikërisht shkolla Alex Buda në Cërik, me që jemi për t'i përshëndetur data. Shohim insertin dhe kthehemi në studio. Pamja ti e jashtme nuk ka si të mos të të bëj përshtypje sa po e she. Kostumin gjurë blu kombinuar deri në detaje me bicikletën blu janë në sintoni të plotë. Ky është profesori muzikës Tauland Monçi, i njohur në qytetin e Elbasanit për veshjet e tij me koloret nga më të veçantat, e po ashtu për dy bicikletat e tij, ngjyre kuqe e blu. Kjo është bicikleta blu, mas bicikletës parë të kuqe, janë dy fëmijë të vegjël që unë i përgëdhel tamam si fëmijë, sepse janë knesia e shpirtit tem. Prej 64 vjetësh unë marr knesi, por me një ndryshim, siç kanë qenë rrugët më përpara, të vjetra, po me atë kuptim që t'ipshin, sot i qikë ma modern, më klasik, bashkë me uniformën, sepse bicikleta knaqet kënë shef mu me uniformën, që ka vetë bicikleta, unë marrë nga jo, edhe jo merë nga unë. Ashtu të dy së bashku japim të shamizme që në shikojnë. You got a friend in me. Sa po hymë në shtëpinë e ti të bëmë përshtypje mobilimi pasur me shumë objekte të veçantë të ruajtur ndër vite prej Taulantit. Kur hyra në shtëpi të re si që hynë të gjithë, fillova nga hiqi, sepse prindit të s'kishin mundësi. Atëre, jeta familjare bashkë me fëmijët ishin, ekzistoshin. Ekonomia pak e dobët, por dëshira dhe shpirti janë zakonisht për të bukurën. Kureshtja me madhe është sigurisht për të njohur garderobën e ti, e cila është e pasur me 57 kostume me ngjyra nga më të ndryshmet, 1500 kravata me modele dhe dizenjo të veçanta, por edhe këmishat, të cilat janë rreth 500 të tilla për të kombinuar me kostumet. Ky garderobë është pasioni i viteve, ky fëmini
dëshira ime janë të kemi gjithë ngjyrat, por ato ngjyrat duan dhe kombinacionin, duan pucët, duan çarapet, duan këmishën, duan kollaret. Kollaret janë gjë më pikant për mashkullin, sepse të bën serioz, të bën tërheqës, të bën pikant, edhe në fund fare ajo që është më bukur, për familjen të shef gruaja me shumë dashuri. Mes kaq shumë kostumesh, këpucësh e shumë aksesorësh plotësues, Taulandi na tregon tre prej veshjeve më të preferuara. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. What you say? Këto gjë votin në vendin e vetë, si pas stilistit Taulant Monçi. Prej 24 vitesh, Taulant Monçi ka edhe një pasion tjetër më simfonien. Ai jep lëndën e muzikës për nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Alex Buda në qytetin e Cerrihut. Mirëmëngjes! Faleminderit! Pasioni dhe dëshuria për muzikën ka bërë që ta kthej klasën e tij në një kabinet muzike me shumë vegla muzikore, duke e kthyer orën e mësimit në një orë atraktive dhe të këndshme. Arsyeja për të ndërtuar një kabinet nuk është as e thjeshtë, por as e vështirë. Por një orë mësimi, mendoja që kur isha i ri, që ta bësh sa më tërheqëse e pari do të jetë më komunikuese me nxënësit. Ora e muzikës është mjaft tërheqëse nga orët e tjera, ka ndryshim pasi është më rëshlose dhe argëtuese. Unë këtu mësoj më shumë për këngën dhe historinë shqiptare të muzikës. Ne mësojmë çdo gjë për muzikën dhe muzika me profesor Talantin është edhe më e bukur. Një profesor i përkushtuar, por edhe i apasionuar pas të bukurës dhe ngjyrave, profesor Taulant Monçi, pa diskutim, është një njeri unik. Mirupafshim në rutina! Ky ishte edhe inserti shumë simpatik, shumë interesant, një personazh shumë veçantë i ftuarin sot. Bicikletat njëra kuqe, tjetra blu, pse pikërisht këto dy ngjyra? Me që jam në pallat, i dhom me guzhin, në ato vite bashkë me katër gocat, super ngushtë, si gjithë populli. Sot jam jashtëzakonisht mirë, por unë të kisha shtëpi përdhese, dhe ishin gjithë ngjyrat që ka bota, dhe isha njëshin botë për bicikletat. Për bicikleta, do mbanit më tepër bicikleta? Pa tjetër, vetëm veni. Justifikimi janë vetëm veni. E por, do kombinonit pastaj çdo kapele me bicikletën? Jo. Gjithçka. Thatë, kujtut kapelet, kostumet kanë kapelet. Kapelet kanë këpucët, këpucët kanë çarapet, çdo gjë me koli. Ke unë mund të mos hash bukë, po do veshësh gjanë që se ke panë jetën tate. Kaqë. Shumë e bukur. Ajo që panë tjetër neve në insertin tuaj për të komentuar atë, është klasa. Klasa juaj në cilën ju zhvilloni orën e muzikës, e mbushur me instrumenta nga më të ndryshmet. Duke si një kabinet muzikor, apo jo? Jo duket. Apo është, e keni ndërtuar juve vetë? Jo vetë. Këtë durët. Në shteti nuk njof shtet, as 200 lek dvjetra, klasa ime mund tjetë nbi 20 milion lek. Ditën që dhe ikin në shkolla, të gjitha janë personale, do dërtoj në qytetin e Elbasanit një muze. Po si qysh, ja lem ditëve që vjenë. Në Cerrik... Si kërkoni këto vegla muzikore, këto instrument? Kjo është dëshira në parë. Unë vetën dasëm, fitoj 5 lek. Gjinia femnore ka qepë që sa lik pruni burri. E para. Ne mundoni që jo ta gënjejmë. Fitun 5 lek, po 5 lek do shkojnë këtu. Edhe gratë banë gjeloze, pse ka që fitove soti? Po, po ku erdhe në klasë, o burë, nëse kemi këta abazhur në shtëpi, alabaster, 600 mil lek sot. Ma ka kërku mu. Gruja të atë hiqë të shpis, mërë të klasës, thashtë, tangët motja, po t'i ke djetha me ti, ti ke djetha.
Lasa gjithsesi meriton urime pa fund sepse është shumë e bukur dhe ka shumë dashuri. Brenda ne vazhdojmë dhe i shohim planet. Sipas insertit, nxënësit e mi thonë. Brezat që kam kalu, sidomos në sari 25 vjet. Po hyre ke taulanti 45 minuta. Tani ti e jeton në Cerrik apo Unë jetoj den baba den Elbasan. Elbasan li. Po. Jo Elbasanas. Po që me emrin Elbasanas je e Banxhi. Po. Elbasan li do të të nërë, gjallë. Balakume. Falim deri që këtove balakume, një intermezët vogël. Edhe Tirana pa ha balakume, harrojnë që hanë Gorabia. Balakume hanë vetëm. E, se ato originalet janë Elbasan lit. Balakume, jo. Edhe në Elbasan të shduket, po vdesin nanat. Po me pranita. Nuset e reja nuk kanë fuqit i bajnë, po vdesin për t'i hangë. Por parë se t'i hash, baje, pas t'aj haje. Edhe balakumja thot, të bafsha me shok e tangsha vetëm. Është e shishme, është e shishme. Edhe pa diskutim është një tradicë që nuk duhet humbur. Mirë. Në lidhje me kostumet me veshët tuaja, më herët të treguat që ka qenë mamaja juaj, që jua ka punuar, që jua ka shepur, tani si realizoni? Keni një vënd tjetër ku shkoni, ku i qepni, jo, apo? Kam i shansë mirë të gjithë në zansit, po më këthejnë kusurin. Peshqeshe nga gjithë bota. Tani, mas viteve 95, mas 97, të gjithë në zansit, kërë vinë, bimë peshqeshe. Pse më bimë? Duhon pytur në zansit. Edhe peshqeshi, lërsohet, sepse respect, fjalet e mija kanë dalur si pas atyre. Mere shkollën, po, do vi moment që nuk ditë këndosh, nuk ditë valzosh, do duke shi aneksuar, po nuk di, po mëso këtu ku përkërcem së bashku. Më thua diçka kur lëviz në për Elbasan me biciklet, habitat njerëzit apo janë mësuar tashmë me taulanti që brënda, është personajë nga brënda më habitjes, ka dhe gjelozi. Detaje, detaje, vizylykët, shikoj që mani shumë vizylykë në duar. A shpirti? Zdu ti manjë. Aksesor shumë, unaza gjithashtu, në gjaket ke një spil, është një kuror, mbretin duket apo jo? Mbretërore. Kuror mbretërore. Po, kam qenë ke dasma e mbretit, e princit. Po? Edhe mora dy peshjeshe, një edhe një dy. Ti mban me shumë krenari me sa duket, për derisa e ke vënë edhe sot këtu, shënoj një moment të rëndësishëm. Të gjithë kostumet e mija kanë simbol. Të gjithë, pa përjashtim. Të gjitha ndoshta simbole, kuptim plota, që kanë nga një histori më vete. 99% për muzikën. Cili është kostumi i radhës që ndërron të realizosh? Cili është ngjyra që të mungon në garderob? Një kostum vishnje, ose ngjyrë shege. Po ti pyesh familjarët, të gjithë nuk i njohin ngjyrat. Edhe ustajt i thonë, ma ly bukur shpinë. Ustaj i shkajtë thotë, po që ngjyre do ti? Që dushti? Do të thotë, ky nuk njeh ngjyrat. E lynë, më pas bahet pishman. Doli kompjutri, si e do këshu apo këshu, a i pra bahet pishman, se nuk i njefë ngjyrat. Kurse klasa ime, me 5 ngjyra. Klasa, çdo banke në nxënësit ka flamuri shqiptar, të stampu edhe flamur. Tavolina ime ka flamur. Pa logoritu 90% e klasës, të gjithë konistet janë kuq e zi. Nuk mund t'ishtë ndryshe, s'mund t'ishtë ndryshe me një personaj si juve. Leqojmë foton e familje, sua ju na treguat pak më herët që keni 4 vajza edhe 6 një për edhe mbesa. Ja të kështë kjo foto, këtu jeni të gjithë bashkë në këtë foto? Po. Ku jemi këtu? Këtu jemi në një piknik, ose si së themi në, këtu jemi në pez. Në pez? Në pez. Mund tjeti diçka super e rallë, sepse nuk lejoshi si pasë regullave. Unë kam bërë dhe foto ke krevati me shlim pezës, që nuk lejoshi si pasë regullave. I thash, unë kam halë se do vdes të lutem. Ta bëj ke krevati. E që një kujtimi a zakonqëm. Tu jemi si që banë, si që festojmë në festa, por jo festa e pezës. Një dit tjetër e bukur, si që bëjmë ditën e verës në Elbasan, dhe ikim sot a bëjmë në pezë. Po këtu ku jeni? Tu jemi në familia ime ka shansin e bukur që tuk e qenë muzikant, muzika kryohet, majna ditës, pa kërënsi ka që ka tavolina. Ose si që themi, Allah Shqiptarë, a hengun e ka gjyshi, e ka babi. Pra, mushe tavolina, ajtë bukur, ajtë edhe
jemi 2, bajmi 4, bajmi 6, bajmi 8, vini komshit. Edhe ju gëzon shpirti, po, ju gëshioni dhe ju gëzon shpirti. 99% ke unë, ka vetëm qef. Tu janë vajzat të katërta. Po. Në një ambient po gëzimi. Po, po. Gjithmonë. Bashkëshortja juaj, ju ka mbështetur ajo në sugjerimet e stilit, apo keni bërë juve? Ime, une... Atë kuratorin, stilistin për të. Tu do të themi diçka që ta ngjojnë dhe Elbasanllit. Asaj ti pos durët, një koçirlluk, një. Rritin e fëmijëve 2, gatim 3, larje e korosje 4. Të tjera ti kanë vetëm unë. Kjo është ndarja e detyrave në shtëpi. Bukur, edhe duket që një familje me energji shumë të mirë, familje ku gëzimi mbi zotron, sepse me njerëz që e shijojnë jetën, e jetojnë ashtu siç vjen, edhe duket që çdo moment i saj është i shtrenjtë. Unë uroj që ta keni jetën e gjatë, njësoj si mamaja juaj, edhe të vazhdoni ta jetoni çdo ditë jetës suaj me këtë dashuri edhe me këtë dëshirë dhe gëzim që pam edhe ne sot në studion ton. Falenderoj shumë që ishe këtu. Në këtë emision kam mundësi të përshëndes dy pjesëtar të komunitetit, Luan Duzha, një prindi, një gjënsit, edhe një kaso sherifi, gjithmonë i rujtë zoti, por rofshin gjënsit e mi. Nëse më dëgjojnë. Do të mbyllim me këto urim të bukur, që patë për gjënsit, që me siguri kanë qënë duke të të ndjekur, edhe kur të shkosh nesër në mësim, në shkollë, kur e di si do të të presin. Falemderit. Unë të falenderoj shumë që ishe këtu, ishte kënaqësi që të pata, shumë e veçantë. Falemderit. Publicitet, akomi pas pak. Falemderit shumë.